Kreu i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizi i ftuar në tënajt ilbatare, ka deklaruar se reforma territoriale ka transformuar bashkinë e Konispolit, ndërsa tha se Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut e Zotit Dule po përpiqet të transferojë një konflikt etnik si në Himar edhe te kjo bashki. Ajo që kemi bërë për Konispolin është nga një territor i cili nuk do të ekzistonte nga pipamja e bashkisë ekonomike administrative, sot ajo ekziston dhe do ekzistojë për 100 vjet, 200 vjet dhe ka ekzistuar që në kohën e mbretit Zog që ka qenë në prefekturën e Çamërisë. Sot ne kemi bashkitë Konispolit, e cila është një perlë dhe mundësi të jashtëzakonshme bujqësie, blegtorie, turizmi. Në vlerësimin tonë, e gjitha ajo krizë artificiale e cila dikur bëhej në Himar, sot është transferuar në Konispol ku ne shohim tendenca, sidomos të kandidatit të PPD-njës, që ta kthejë aty në një crash në një përplasje etnikofetare, pra ortodoksit kundra muslimanëve apo shqiptarët kundra grekëve dhe ne e refuzojmë e denoncojmë këtë lloj praktike, këtë lloj frymë që është atje. Matej Idrizi ka folur edhe për marrëveshjen me kryeministrin Rama, ku ka lënë të hapur mundësinë e përfshirjes së PDU-s në qeverisje. Ne do sigurisht që kemi situatë në dy rrafshe, e para ka të bëjë me zgjedhjet lokale, këto zgjedhje që janë, po sigurisht që mas këtyre zgjedhjeve është e hapur që të bëjmë dhe një marrëveshje për bashkëqeverisje, ku njëra pikë e saj është zbatuar duke votuar majoranca që kryetari i PDU-s ishte nën kryetari i Kuvendit të Shqipërisë. Duke komentuar largimin e deputetit Dashamir Tahiri nga PDU, nën kryetari i parlamentit, ka thënë se ky ishte vullneti i tij. Zoti Dashamir Tahiri me vullnetin e vet nuk ndeti ke shtëpia vet, po iku ke shtëpia e tjetrit dhe po bën fushat për Partinë Demokratike. Dhe ne nuk më preashtojmë njëri që ka ikë, se kjo ka që gjë është e qartë. Shpëtimi Drizi është prerur gjithashtu optimist për zgjedhjet e 21 qershorit për PDU-n, duke pretenduar dyfishimin e votave të 2013-s të kësaj partie në këto zgjedhje.